shto mas leti e gjej magimin. Jam të dashtë me nis një punë me kret gratë e krushës. Qysh do me këshyrën si idealin tëm kur të kthehet? Nëse kthehet. Jetu po ëndra shumë. Në shta o mirë dhe tim janë ismi mësu do sene. Apo menoni që mërët me recë punë e mirë që shtua? Na i varke na maru të njëtën. Që të punë di me kry mas mire. Se më i skaldzove, që është qa që i hjeshëm? Shumë i bre. Kur do të pushoj ma kjo ka? Krejt petin që pikra kjerit, që po puna në shehër. Dalsh, fare, dalsh! Një qinë herët kom thonë, që ka do që të bëjshti, e rokë krejt familjen.